Nëse një kojshi e kitë kanë, për, nuk ka, me hungër, me pi, e ti shkojsh një mojsh, do më thonë, në Afrika ati, më të shkoba dhja, se pasha Zotën, s'ka më ta, më Zotë i ka bu. Te Ramazani kalëshime, kalëshime, jo muni me vetë, edhe o gjallare, mune, nëse je i smut, je me barna, edhe Zotë i s'ka donë, kur gjërë të keqe për neve, këtë mirët në i ka donë. Atere, s'mu më shumë majtë, edhe nuk ki borgë me majtë. Ata që jam të pa hafë, të mund kemi na, nuk është në gjenë në ndore mirë, ata se kanë borgë me majtë. E, te Ramazani nuk ka lëshime, te namazi, kur gjo s'ka lëshime. Ja, që a pa unë, më ka pa këj, zotia, jem falë që qështu që. Po dhe ratë botë, nëse, veç a mundë shumë maravdesë. Te Ramazani, te këj, namazi nuk ka kur falshime, shka të bojsh, veç ka bojsh në korizit tjotë. Ska që të kujati. E këto qërat, a gjillakin, e kemi bojsh, ma ka bojsh ajo që është i pasun. Për shama dhune kom qef me shku, po kërës në qonë kërkush. Me prej kurban, ka qef gjithë kush, po aty më varet prej, dhe më thonë, me dhonë zeqatin, gjithë kush ka qef, po aty më varet sa i ki mundësit. E s'ki mundësit, s'mun është me dhonë të zeqat, kur je vetë për zeqat, kur je vetë për vitra, kujna me adhën vitra të adhin. Edhe po më nisan, po thomë, në të marrin në krye, nëse një kojshi e kitë kanë, për, nuk ka, me hungër, me pi, e ti shkojsh një mojsh, të më thonë, në Afrika ati, më të shkoba dhja, se pasha Zotën, s'ka më ta, më Zotë i ka bu. Kojshia pa të kanë që një mojsh, e ti peqë për në rritë vetën, shko në mjë në Arabije, ose në Afrika, ose anë, ose në Prizren, në Peja, ti qështë përshë një mua aty, kur kojshia në kisha aty, a e të këshur të hungër, kanë, tash po vjenë Bajrami, vitrat, nuk më pëllqen të shka, nuk du më një shumë, se do thënë e ka ndru shumë, adhe, e dikujna i vjetë në mund, kesh ka ke ndash, ujtë ndash la, jem ndru do thënë. Gjitha këto i merë Morina të rëgon se vazhdimisht i ka mësua në gjami që dikur ka qenë stre e edukimit, ndërsa sot dhe vlera e tyre po ke shpërdoret. Gjami është edukim, ojja është të edukon, se ojja nuk po folë me fjallë të veta, po folë me fjallë të zotit, pingamerit, që është i përësitën për neve. E di kur sota, ojgja kështu, ata që thonë ashtu, ta pak muslimonë, për të ka dhe drejtë. E ne në kanë eduku gjamijat, ojgja lartë për para, se prind tonë të kanë ditë, as emnin me shkujtë, të kanë ditë. Unë me të 54 në kom kry kresën e 4. Sot mujë më të kalzu për historijin e atërë, se krejtë, që kom mësu, ama e kom mësu, 3 herë, 4 e kom lezu, se më theke mësu si, theke mos më mandit, theke me thu për ndorë rike, droja ti bunë gjitha, tash s'ka droja, tash në mësusat, po edhe ta pak pëllujnë, mësu si zgozon në re, jo, pse ka përgodhu në fëmi, mësu si zgozon në vikat, zgozon në kajlu të në mundë në klasë, ligjë është, duhet në kajlu, e atëherë pse në mësuaj, pse në mësu, kur s'ka kur fazdoj, ashtë e familja, po kur vje sapi, edukatorja unë që aty rrisë, e kom s'ka ju do femna treja, vina t'i pari që unë të edukatorja, po së në qërë bërë bërë qëka është, për edukatorja ti, nëse se edukon ti, ajo edukatorja të edukon ti shka, po një orë e në i e prala i ka dhonë, një orë me lojna, një orë i që të për jashtë anë kopës, edhe au, kuri hadë shko të shpia. Edukatorja ma madhe është nona, për thëmi është nona shtylla shpijës, baba zinë gjo. Baba shkonë edhe, më falë, ku t'ju e ve punë e ju thuj, veç stop, s'ka gajle, ku gjo, qëre, unë më mërë edhe, unë e kom njerje e përkryrë, është ajo, që ju me to. Edhe unë i thumë, kur të rrimi pleqë, mos e zgjidhe djallin e mirë, po zgjidhe e rejën e mirë. Ajë djallin mu i dhu, a pëse me babë, tha, a unë e jo me keqë, tha, thash, ma tia jenë nënë, thash, po ti më ki babë, ku dush me pëqu? A kjo s'u ka kur gjo, po për atër tjotë, kjo po më respektonë mu, se kjo